Selam aleikum shej. Aleikum selam. Gjendemi në parkun e Sarajevit sot. Çka është kjo akika tradicionale dhe kush organizon dhe pse organizohet kjo? Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë dhe vetëm nga i falë ndihmë kërkojmë. Fillimisht projekti quhet akika tradicionale. Organizohet më shumë se 20 vjet. Domethënë prej vitit 2004 organizojmë këtë organizim tradicional. Por qëllimi kryesor ka qenë për gurbetçart, vëllezërit tonë që janë në mërgim. Sepse ata mundësitë atë nuk i kanë të bollshme, por me prej akika, por me prej kurban ose me thër kurban për fëmijët e tyre. Edhe ne si shoqat, si fondacion Nun, e kemi pa të arsyeshme të organizojmë secilën vit në muajin e shtat, për shkak se ata janë më të lirë. Edhe shumica e mërgimtarëve vinë pushime muajin e shtat. Do më dhënë qëllimi kryesor ka qenë kjo, mirë po tash është shtu. Organizimi është shtu, do më dhënë sezonin vjetë në thrasim vlezër, o gjallarë nga Shqipëria dhe nga Kosova edhe nga Maqedonia, edhe ata tjerë që kanë akika dhe dunë në bashkangjitë në këtë organizim vinë në Saraj. Do më dhënë i kemi mbi 20 e diçka kurbana, elhamdulillah, janë thirur afer 400-500 vlezër, nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, presim që tjetë takim vlezëror, i quajmë takim vlezëror, edhe pak mish me hangë, edhe pak një këshilë për gjallarve me ndëgjua dhe me mu taku, me bashkë bisedu, me qajtë derte, me qajtë gajle, dhe në fund fundit vetëm mu pa dërmët vete vlezër e Shqipëri, Kosova, Maqedoni, Preshefe, Bujanose, Malizie, të gjitha truet, Shqiptare do t'jenë sot këtu, isha Allah. Këta gjelmosha këta janë pjesë pjesë organizimit, po. Këta janë pjesë organizimit, po këta nuk ka mundësi të realizohet. Allah ishtë përbleft. Allah ishtë përbleft. Si përgjegjes, po e kemi edhe këtu vdohën avnijën, ajo e kemi caktu si kryesori, përgjegjës si kryesor për këtë organizim të sotë shumë, inshallah. Zotin në ndihmoft. Amin. Do me thonë, gjdo vjet mojnë e shtatë, organizohet këtë takim vlazëror që quhet akika tradicionale. Por ata që s'kan pas mundësi më arsi vjetë, e kanë selami, janë misë ardhur vitën e arshëm. Inshallah, Allah është për leshe. Faleminderit. Faleminderit për juve. Selam aleikum, rahmatullahi, Allah është suksese. Selam aleikum.